Europa futet në karantinë dhe kjo do të jetë ndryshe nga ajo e marsit, ja se çfarë do të ndodhë. Qytetet e mëdha të Europës tashmë po përjetojnë një boshatisje dhe kjo po ndodh për herë të dytë. Kjo për shkak të shtetërrethimit në disa prej këtyre vendeve. Tashmë vatrat e momentit janë në Franca me një rekord të infektimeve prej 45.000 rastesh në vetëm 24 orë, ku Parisi duket më i heshtur përveç se 10 qyteteve të tjera franceze. Në disa pamje të xhiruara në kryeqytetet e mëdha, tregojnë se ka boshatisje të mëdha në Athinë. Dhe duket se rreth orës 12:30 deri në 5 të mëngjesit ka një shkretim të njerëzve dhe të automjeteve. Kryeministri i Greqisë aplikoi këto masa në qytetet e mëdha, krahas Athinës dhe Selanikut, edhe në disa vatra të tjera kryesore të përhapjes së infektimeve. Rekorde infektimesh pothuajse nga të gjitha ditët kemi edhe në Gjermani, Poloni dhe Çeki. Por shtetërrethimi nuk po e duron dot as banorët e Varshavës, duke parë që mijëra njerëz u përleshën ashpër me policët në kryeqytetin polak në shenjë kundër mbylljes ndaj orarëve që nuk lejohet të dalin nga shtëpia me një fashë orare nga ora 11 e natës deri në 5 të mëngjesit. Mentalisht, në të gjithë globin numërohen rreth 10.000-100.000 të prekur, rreth 2.7% e të cilëve humbin jetën. Prandaj, edhe ju tregoni të kujdesshëm nëse jetoni në ndonjë nga këto vendet europiane. Por edhe nëse jetoni në Shqipëri, mbani distancë sociale, mbani maskat dhe mbi të gjitha. Kujdesuni që të keni higjienë të rregullt, duke larë duart, fytyrën dhe pastruar rrobat sa herë që shkoni në shtëpi. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.